Impression in that room is that gave me happy new wear. Surprais. Jo finia chaka nuk te paketim happy new wear surprais. Do ta hap dhe do t'i vi të rështuar një nga një. Për të treguar se qëfar ka. Atër në total janë ky kuantiteti I produkteve. Në dy oneo bubble. Që duhet jenë qëmë qakiza besoj. Bë. Në dy. Haribo. Një pako qëmë qakiza me shesh alqimi. Një vez. Që duhet të hapë një video tjetër kësa. Dy WWE. Haribo. Haribo, prap. Po që kam fiksu me Haribo. Një paku me Santa Surprais. Dhe këtë do të hapë një video tjetër. Biskoti. Edhe qumë qakiza. Normalisht. Përmbajtje lezeqme. Në këshiloni ju qëfar duhet hapim tjetër për të parë brënda qëfar ka. Dhe do të publikojmë në YouTube.